Ky emision mbështetet nga Birrapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika dhe Bini. S'ka me paralajmërimin e listës sërbe dhe partive të tjera serbe në Kosovë për formimin e njëanshëm të asociacionit me komunat me shumicë serbe, cila do t'jetë qeveria e institucioneve të Republikës së Kosovës. Çka ndodhi me arrestimin e xhurisit? A mund të anashkaloj ky epizod dhe apo paralajmërohet hyrje në një fazë të re të dialogut ku do të duhet ndërmarrë edhe hapa më konkret lidhur me përfundimin e dialogut me Serbinë. Çka me liberalizimin e vizave dhe me punën e qeverisë? Sot me mua Ramush Haradinaj, kryeministri i Kosovës. Mirë se erdhët në Rubikon. Kishim sot pra një mbledhje në veri të Kosovës ku u fol se e dhanë madje edhe një afat që po fillojnë punën për formimin e njëanshëm të asociacionit të komunave me shumicë serbe, madje prezantuan edhe një logo të tyre që e kishin dizajnuar, ku nuk shkruante me shumicë serbe fare, asociacioni i komunave serbe. Çka do të ndodhë? Mund të shkojnë njëanshëm përpara? Tani, vendimet si i sotmi janë ma shumë në nivel të diskutime, po s'marrin as shpesh ligjore, as shpesh kushtetuese, pra s'kan vleftë si të këtilla. Kuptohet ne këto diskutime, këto pikpamje janë me interes për ne, pra pikpamjet e kryetarëve të komunave, të deputetëve zgjedhur serb, të kolegëve nga lista serbe, por nuk e fitojnë peshën ligjore dhe kushtetuese. Ne jemi me i diskutu këto pikpamje të tyre, por nuk e kanë peshën kushtetuese dhe ligjore. E dha një afat 20 prillin, nëse nuk ndërmerren hapa nga qeveria e Kosovës, do ta themelojnë vetë. Tani, mendoj se kjo është një çështje e gabuar, një çështje e këtij dhe ultimatumeve, nuk ekziston formula me e kriju vetë. Është një jurisdiksion në Kosovë, është një kushtetutë, janë një bazë ligjore, janë vetëm një legjislativ, parlamenti i vendit. S'ka si me u kriju vetë, s'ka bazë tjetër. Do të jetë i jashtëligjshëm, thoni, do të shpahet si jashtëligjshëm. Fatkeqësisht, kjo është një çështje e gabuar, kjo është një farë ushtrime që mund me bë, ata inekzistente. Çka nëse e bëjnë? Po nuk jep efekte ligjore, si i tillë është i pavlefshëm ligjërisht. Do të ndërmarrin hapa, mbrëm kisha zotin Palekaj, nënkryetarin e partisë suaj, si dhe ministrin në qeverinë tuaj, i cili tha se mund të procedohet edhe me arrestimin e atyre me që është në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën. Tani, vërtet kjo nuk merr peshë ligjore, kushtetuese, po si do të veprohet në të raste mbetet me u diskutu. Nuk po jap paralajmërime të hershme për asgjë. Nuk e përjashton as arrestimin? Siç nuk po shkoj as larg, ato janë procedura standard që vlen në rast të shkeljeve kushtetuese ligjore, ajo çka parashihet nuk e di në këtë rast. Si janë ato protokollet e secilës ministri, të asaj të drejtësisë, çka thot ajo, çka thot Ministria e Rendit, çka thot dikush tjetër, po edhe s'ka pse me shku deri atje, se unë besoj se do gjendet të kthehemi në tavolinë, që gjejmë temat në tavolinë, pa të bisedojmë. Por asnjë opcion nuk e përjashton. Kush e thën ligjin do të përgjigjet njëjtë paralizit si çdo qytetar tjetër. Ja, nuk po prejudikoj asgjë. Tani jemi në etapë tjetër, nuk po prejudikoj asgjë. Po ajo që mendoj që është e mëshme prej serbëve të Kosovës është me marrë këtë energji pozitive që ekziston në Prishtinë sot për integrim, për kohezjon për bashkët. Besoj qeveria ka dhënë prova se është interesuar me punu bashkë, edhe me integru serbët e Kosovës, që ata me undi në shpinë e vetë, në vendin e vetë në Kosovë. Këto e bojmë sinqerisht, me respekt edhe duke nderuar vlerat e qytetarëve serbë të popullit serb që jetojnë në Kosovë, që është në traditën tonë shqiptare, një respekt i tillë. Kështu që nuk shoh pse duhet të arrijmë atje, pra nuk e kuptoj pse duhet të shkojmë asaj rruge. Me logon që kanë prezantuar, do të pranohet ajo logo apo është njësoj është e jo ligjshme? Siç propozimi i logove mund vinë, ajo mund vinë shumë logo tjera, nuk besoj që është ndonjë problem për Kosovën, logoja cila e çka
Por edhe emërtimin e kishin ndryshuar. Komuna serbe, që ka kuptimin krejt tjetër me shumicë serbe. Thash se është herë tash të diskutojmë krejt to, unë vërtet nuk kam pas rast më marrë me asociacionin. Jo veç pse s'kom dash, po kam qenë shumë i ngarkuar me tema tjera qeverisë në vend dhe ende jam vonë me disa tema. Shana kemi qenë shëndetësi, do ta trajtojmë me respekt. Kemi qenë në ashem, kemi si përmarrësit, kemi pesha punësimin që do ta trajtojmë. E plot tema tjera, tani jemi fokusuar në avansimin rreth luftës kundër korrupsionit të rëndëlidhës, luftojmë për liberalizimin e vizave, do t'i kushtoj rëndësi kësaj, që është interes edhe i serbëve të Kosovës me u leshëm, me qenë qytetarë të botës. Pra me mujtë një serbi që do vendi partisht, ai Graçanica, me shku dhe në Austri, të Kushërita dhe në Berlina dhe i dikona, pra është diçka që po e bojmë të mirë në gjithë qytetarëve të vendit. Ju ka kritikuar edhe presidenti sërb, ka thënë se ju s'po e merrni seriozisht, as nuk e keni lexuar, keni thënë në një rast draftin për asociacionin e komunave me shumicë serbe, por të hënën kishit një takim paria e vendit, pra ju, kryeparlamentari dhe kryetari i shtetit, ku thatë se po fillohet të themelohet asociacioni i komunave me shumicë serbe. Që unë mendoj se presidenti Vučić duhet ta kupton dinamikën e Kosovës. Kosova ka një dinamikë të mbrëmshme, edhe ne shmujmë pajdojnë prioritet problemeve që kemi jetësore. Ai o deklaruar disa herë se ka interes mirëqenien e serbëve të Kosovës. Po para se me shku te asociacioni për mirëqenien e serbëve të Kosovës, është më rëndësi çdo aspekt tjetër i jetës. Pra një Kosovë që është funksionale, qeverise, që ka rëndëligj. Ajo është Kosova e mirë për gjithë, për shqiptarët si shumicë, po edhe për komunitetet. Është e vërtetë që unë s'kam pas rast ende me hyrë këtë temë, edhe nuk e kam bërë. Ende se keni lexuar? Jo, përveç. Nuk kam pas rast ende më marrë me këtë temë, edhe nuk e kam thënë ta përqelishem. Veç sinqert kam tregu para vendorëve, para ndërkombëtarëve, para gjithë. Ende që jam hyrë në këtë portfolio ta që ashtu. Kam pas 1 milion probleme, ende kemi shumë tema në tavolinë, me cilat duhet përballem. Tash kemi që kom trakudje një organizatë që quhet Ndërtimtaria, kur është korporatizu Keku, i kanë kriju do kompani, ndërtimtarin këta janë 800 punëtorë që kanë dalë për i pune, e ta shumë i që atyre në pas status, as mojnë pensiona, as kanë venat punës, kanë probleme. Gjitha ta njerëz manxojnë derën e zyrës, protestojnë që të nëshesh para e zyrës të qeverisë, i loni ditë se unë s'po muj me herë me i pranu, ku i shoh që vinë ditë, po du të mi thonë dikuj shko për merë vesh qenë ka dojnë. Kemi shumë probleme në Kosovë, po nuk është se na veç po dojmë me gjujt temat, po vërtet kemi shumë probleme, a mendojmë se qelësi gjitha tema është një herë reciproke. Mendoj se s'do të humbim Kosovë-Serbi, do të kalojmë në një herë reciproke. Tash, a fillimisht asociacioni dhe njohja, apo rendi gjërave tjetë ndryshe, njohja dhe pastaj një valloj asociacioni? Me të shpeshtuhet s'ka logjikë që edhe të mos një Serbia, por edhe ne të njojmë një valloj autonomie brenda Kosovës? Nuk s'po di pse do të me përdorë fjalën autonomi, tam ashtu sinqert. Siç po kërkojnë ata. Po mirë, po është që tash na ka, unë thash kemi një kushtetut, kemi bazë ligjore, dihet që në Kosovë 2 herë presidenti janë rrëzu për kushtetutës vend, na nuk guxojmë me ranë konflikt me vendimin e gjykatës kushtetuese. Kërkush në Kosovë s'guxon, fuqia e gjykatës kushtetuese është e madhe. Ne duhet me respektua atë vendim. Aje vendimi që ka kushtetuese në të gjitha nenet e veta këtë marrëveshje se ka gjetë në frymë me kushtetutën. Unë nuk kam problem, edhe nuk besoj që Kosovë është dikush, një grup politik, parti politika, grup parlamentar, që jo kundër atë që ka parashef kushtetuta. Lëvizja vetëvendosje ka thënë që s'bën me asnjë kusht të formohet asociacioni i komunave. Lëvizja vetëvendosje nuk ka dalë kundër kushtetutës vend, paktën se kom ni. Ata kanë thonë jemi kundër ZSO-s si marrëveshje e Brukselit, Zajedni që është marrëveshje e Brukselit. Po se kom ni Albina, dikon të thonë, po jemi kundër edhe asaj që ka parashef kushtetuta e vendit. Mirë, por ata janë të vetëdijshëm se kushtetuta e ka cethur në një formë ato 20 Pa jo që ka parashef kushtetuta, edhe unë që më kondër, po s'kom pas kohë më marrë me te, për shkak se vetë fakti që s'është njoft Kosova me Serbin, po i bon shumë temat Kosovës më të vështira, po e vështirëson jetën Kosovës. Pra ju të ti kërkoni Serbisë që ta njohë se pari Kosovë dhe pastaj të vazhdojnë me asociacion? Unë mendoj që për mbyllja, këtë problem është njohja reciproke,
Pastaj në kuadër të njohjes reciproke, ka marrëdhënie ndër sjellja bilaterale, mund të fillojnë partneritete çfarëdo natyre qoftë. Na e shohim që Serbia po aspiron me hyrë në BE. Edhe ne jemi kandidat për BE, ne jemi kandidat për NATO. Mendoj që njohja reciproke i zgjedh problemet e ndërsjella. Është e pamundshme me shku me imponime. Tani Serbia me imponu Kosovës në afat ose lista serbe, në afat se bojmë këtë, se bojmë atë, nuk ka logjik kjo. Këto ultimatumet e afatet e këto e përdorur në kalumin, po na kanë lënë 10 vjet mrapa. Edhe ja ku jemi sot. Unë mendoj që vetëm në mënyrë me eshur para është me gjatë një respekt i ndërsjell, gjatë cilën qeveria e Kosovës e ka bo, unë e kam bo, më qenë me respekt ndaj qytetarëve të Kosovës, ndaj serbëve, ndaj drejtave të tyre, edhe kam bo një partneritet shumë të hapur, po një diçka s'duhet më na kërku kurkush që mos me qenë vetvetja, Kosova ekziston. S'do t'i përfill një ultimatume që vinë. Po, shiqarve, ka një diçka. Kjo është vendi ynë Kosova. Këtu jetojmë shumica shqiptare, janë serbë të Kosovës. Kosova ekziston, nuk zbohet, për hatet kërkuj. Ekziston, nuk është pa iri. Do një dim në për çka kemë ra, 98, 99, isha në Krushe para pak dite, i ki 200 e sa vende, i zbica është konë sot për vitori masakrës. Kosova ekziston, nuk mund është tash me ultimatume, me i thonë Kosovës bëne këta, bëne ata, është e pa kuptim të kjo. Ma mirë është me ullë në tavolin, mas pari me u pranu dhimbja e tragedia që i ka ndohë Kosovës, e me u qmu e me u respektua, ja. Me u kërku një pace e përhershme në mes dy popujve, pa të Kosovës dhe Serbisë, shqiptarëve dhe Serbisë, që kish pas me ndiku në perspektive në afat gjatë dy vende. Po këto ultimatumet e këto pazaret e ima, me nëjë është logjike gabume. Dhe ju përthoni ka kohë, duhet merremi vesh. Po u mendoj që nëse ka kohë, kohë është shumë e çmuar, më mirë është mu fokusu në njohje. Dy popujt, mu ullë, me ra dakord, kemë një kalume tragjike, nuk po thëmë me harruat kalume, po mos mu mbajt pengi sa i tecim për para, ta njohim njëri tjetrin, si dy shtete, ta respektojmë njëri tjetrin vlerat që kemë, kuptohet se cilin e vendin e vetë të respekton edhe vlerat e tjetrit, që edhe në Kosovë ka vlerat e qytetarëve serbë, kulturore, fetare, trashëgimie, to t'i respektojmë që ka dhe në Serbi, për të kalumës që janë shqiptare, ti respektojmë to, ti ecim për para. Pra, unë jam ma shumë që të kalojmë në ata që është substanciale, pa të përmbyllët që është janë njoheshme mes Kosovës dhe Serbisë. Prisni që njohja të ndodhë gjatë t'i viti? Po mendoj se është me rëndësi, pra të jemi sa ma dëmenshëm e të fokusuar që kjo të ndodhë. Kam bo një apel presidentit Trump, pej Krushës, kryeministës Theresa May të Anglisë, kancelarës Merkel, edhe presidentin francez, Macron, që po i shtoj tashe të gjithë tjerëve, janë shku 20 vjetë, ju lutëm, ndihmona të mbyllim të qeshtit të hapura. Mos t'i lojmë matutit hapura, si e ndamin e popujve, të Kosovës, edhe të Serbisë, po se po, edhe të Evropës. Një Evropë e dobë, pra, me qeshtit pa zgjidhura, është vetëm mrekulli për ata që janë kundër Evropës, besa kundër NATO, se kundër perspektive sera atlantike të kësaj pjeshe. Vučić ka thënë sot ishte se e ka shtyrë prezantimin e planit për përfundimin e çështjes me Kosovën për në maj. Ju prisni, çfarë prisni se do të propozoj? Ka pasur disa drafte që kanë qarkulluar. Shqyqoj, arsyeshme do t'ishte qaj me kërku të drejta për shërbë të Kosovës, edhe na e konsiderojmë to legjitime, nuk ka gjë të keqe. Presidenti i Shërbisë me kërku të drejta për shërbë të Kosovës. Po me kërku ta quajmë privilegje të caktuara, drejta të caktuara. Nëse ai mendon se ide tjera mujnë me arë në shpreje, mendoj se e vonon Serbinë edhe Kosovën. Pa me voneshën për njohje reciproke. Shpresoj që nuk do të hynë në kalkulime tjera, apo do të jenë sa më real, që Kosova është qenie faktike, ekziston, nuk thehet prapa, nuk zbohet. As për nati dikuj, as për ata dikuj, as mu e zbo kush. Nuk kam mujt me zbo kur kush Kosovën. Mija vjetë jemi këto. Po mund t'jetojmë, s'kemi zgjedh me qenë fësit njëri tjetrit, mund t'jetojmë pace. Shpresoj që do ta zgjedh pacen, pa jetesën pace, mes Serbisë pavarur, Kosovës pavarur, kuptohet kërkon të drejta nga ana e tij maksimaliste për shërbë të Kosovës, garanca për jetë, për qetësi për ato, po kuptohet
Në 2 shtete jam. Çka ndodhi me arrestimin e zjuristë? Ku ishit ju në këtë epizod? Po flitet shumë, s'keni qenë përfshirë, jeni lënë anash nga presidenti Thaçi, vetëm keni monitoruar gjendjen, është koordinuar drejtori i policisë, zoti Pacolli, zoti Thaçi. Cila është ana juaj e medaljes? Ndalesa që mos me hy, zoti gjurish në Kosovë, ta quj ashtu, ka mujt me qenë ndryshe, ka mujt e mu leju. Besoni se ka mundur? Po, ka mujt. Po, është marrë këtë ndalesë. Për nivel të presidentit, shumë kërë ishte presidenti Vučić, kërë kërku leja e vizitës, jam pytë. Edhe kem koordinu, çdo gjë ka shku në rregull, policia jonë ka pas shumë vështirë, se ai ka nejtë shumë kohë, e ka zgjatë vizitën disa orë më shumë se sa që o menu që do të rinë. Po policia jonë çdo gjë perfekt o kthy, ai ka arsi një pushtetës, edhe këto ka funksionu si shtet. Unë jam informu për ndalesën që ka bërë ati Ministria e Punëve të Jashtme në gjysmë të kohës. Pa ati ju ka bërë të premte ndalesa, unë jam informu dilën më ramje. Pse? Po shi që për disa nivele më të vogla nuk pytet kryeministri, është një farë praktike që këta e kanë bërë në kalumen, ja kanë anullu një herë, ja kanë e ma vonë, një farë procedurë e tillë. Po t'ishte kryeministja, në i ministeri jashtë e mas, po diti ush manal, po për do nivele atje zakonisht nuk vjen dhe i të onë. Unë kam marrë vesh... vetëm çështje protokollare, burokracie. Që motivi pse është ndaluar këto mund diskutohet zëherë, pse si e tek. Për bindjen time unë nuk kam pas gjë kundër që ai vjen në Kosovë. Nuk kam as sot as në tarmen, do të s'kem problem që të vjen gjyrish në Kosovë. Kuptohet, do të vjen pas procedurave. Po nga momenti që është ndalu kjo procedurë, pozicioni jam ka qenë shumë i thjeshtë, pra dilën mramje, respektohen protokollët në këtë rast. Nëse Ministria e Jashtme ka ndalu, Ministria e Brendshme e zbaton ndalesën. S'ka rrugë tjetër. Dhe ju i keni thënë që do të zbatohet ndalesa me gjitha mënyra. Që nga e djela, dikun në 7 mramje, ky ka qenë qëndrimi jam. Pra një ditë përpara. Edhe kam komuniku Dalibor Jefti, që kam të lutëm, komunikoj atje, mos vjen, në periudhën sa është ndalesat. Pret sa të kryet ndalesa, për ndryshe, procedurat janë këto, kjo ndodhë. Ditën kritike? Po ditën kritike, unë kam qenë ndjeni të punës atje, ka ndodhë zbatu procedura, është diçka e rregullt, beshaj. Gjithkohën kam qenë ndjeni me ta. Cili ka qenë roli i presidentit në këtë rast? Që qa, mund të këtë qenë edhe informum, po këto janë procedura që ndodhin me ana qeverisë. Po mund këtë qenë informume dhe jemi për mu informu çdo institucion. Por i bie që qeveria ka vendosur, qeveria ka urdhëruar Ministria e Jashtme me koordinim me ju, me Ministrinë e Brendshme. Thonë drejtën, ky ka vendosur kushtetuta, kanë vendosur ligjet. Kur kush tjetër? Kjo është një përgjigje bishtruese, por po them në nivelin praktik, qeveria ka vendosur. Është me automatizëm vjen. Është çështja automatizmit, do të thotë një natë përpara, nga paralajmërimi i tij, që ai do të vjen pa marrë parasysh jam detyruar u aktivizu. Të të sesion, nuk mund është me që policinë në sekunda tjetë, ata nuk janë ashtu, veç një natë për para kam fillu ato, përgatitja ato, e kem ditë që na kem bëjt shpresë që nuk vjen, që thonë dhejtë, në këshim pas dëshirë, mos me pasar, që mos me ndodhe e që ndodhi. Mirë po i kem paralajmëru, kështu më mënyrë ma korekte që ju lutëm, derisa është ndalesa, mos të vjen, se kështu ka me ndodhë, do me thënë, që dallimi ka ndodhë, ajo që kone parapame ka ndodhë. Unë nuk i di këto në kalumën, po kësaj radhe do t'isha ndi shumë i thymë, si kur policia jonë të kishë dështu në këtë rast. Gjësë si është dashur të shkoj deri në fund? Jo, shiqa, do t'isha ndi i thymë, atëherë këta me dështu. Nuk diret që ditën, jetë liri, vegjeti, ajtjetri, nëse ju në arrestojve, në fund kur t'vjen me hije me dalë, atër ishtë darë dikush me. Dhe kjo do të vlej për i tashetutje gjithmonë kur hynë pari? Mendoj se këto jënë praktika që vlejnë gjithë. Nëse na kem hyje në parlament e kem hek deputet, e kryetar partishe, i kem ngrej zhak atë, unë e di që akom hek i policisë, se më kona vozite, ato, tash në kujna me 2 standardet, përkërkon që thëmë dejten, të ta kuptojnë gjithë që Kosova ekziston, nuk po e thëmë këto as me tregune e trimëri, se nuk o trimëria ma madhe që kem pa atë dit, edhe po do t'i zbatojmë ato procedura që parasher ligjin, çdo rast.
Dhe zot bëhet S'ka përjashtime fare. Nuk muj me bo përjashtime. Do të arrestohet secili që hyn pa leje në territorin e Republikës së Kosovës. Normal, shumë e thjeshtë është. Normal. Dhe kishte pse nuk folet 24 orë. U diskutua edhe kjo. Pa, mosh televizore, fal ai unë dikush do të fonu, kur folin tjerë, dikush do të kryj punë. Ishte kjo arsyeja. Si që në gjithkohë në punë kemi qenë. Kanë fole, do të flasin si për çdo temë njerëz, po unë e kam marrë shumë seriozisht, ka qenë situatë ndihshme beshaj. Është fat që ka kalu pa viktima, pa kujgjë. Që shiqur që ka kalu ashtu, po ka mujtë me shku dhe ma keq. Edhe menoj që du të me pas kujdes, nuk ja vlen te për retorik. Do në kujën të gjana ka serioze, me që nivel punës. Pra keni qenë vetëdijshëm se mund t'i fryni zjarit? Jo, që qëtë thash edhe ma herët, besha, sa për mund nuk ishë ndodhë. Unë e kom bëha që mas që aj mas me ardhë. Edhe kom qu këtë përësit të më që mas hajde. Edhe menoj që këtu jemi pas që Kosovë. Ne e kem paralajmëru, se këtojnë procedurat kështu ka me ndodhë. Edhe nuk i kem fryna zjarit, në fund kem kuj detyrën tonë, s'kem pas ka. Tat me deklarata, me duhet pasur kujdes që të mos qohet. Po kujdes duhet, përveç shteti është ma serios, nuk ka euforie, nuk jemi në fushate, nuk jemi ka bojnë fushatë zgjedhore. Pamë që nga rëndëm për të marrë meritat. Po i qënë ti njerës me armë gata atje, shi që njoni pjanës tjetër me panxerë një alti, këta me ja këtëj, ku ishim sot. Nuk du të me shku shumë serios në to sene. është ti të shenë kështu, qëto sene dhe zakonshme. Po djemë që në kënë atje kanë reziku jetën vajzat e. Këjtë ata njerës përfshimi, e kanë reziku jetën. Duhet një ndjenë ma e përgjeshme e se qërit prej nesh në çdo mënyrë të komunikimit. Pastaj edhe menaxhimi, qoftë edhe i fitores, është proces. Ata që i festojnë shpejt e humbin shpejt fitoren. Festuam shpejt? Pa jo, po një farë euforie me kazu që ka zot shpije, që jemi këtu, që jemi atje, donë ma kujdes në të punë, nuk është krejt ashtu. Do të me pas parasysh. Edhe ati që ka humbë, do të me jalon një dignitet. Për ndryshe, skenarit vazhdojnë. Pikrish këtu është edhe problemi që ka shumë analiza që thonë kjo mund të ketë qenë edhe me një farë lloj gjysmë marrëveshje, që të hymë në një fazë ku pastaj duhet të shohim këso veprime me radikale për të ardhur te një fund më i shpejt, madje ka edhe skenarë që thonë këtë e ka inskenuar vetë Vučić me intencën për një çështje që do ta shtyjë përpara, që mund të jetë edhe ndarja e Kosovës. Nuk besoj që i shkon favor ashtu. Ne që me këtë zhvillim të fundit edhe për presidentin Vučić është një farë sfide në Serbi tani. Edhe është i sfiduar se nëse një pjesë e qytetarëve shqip kanë menuar se ndoshta ata menaxhojnë ose zotrojnë vereun. Tani pamjet i shkojnë tjera që në Kosovë nuk pas ka kontroll, ai edhe Serbia. Edhe do që ata do ta keni kujdes në qasje ndaj Kosovës ndaj vereut, nuk bën me abuzuar me kujgjor. Mendoj se kjo e nxjerr edhe atë sfidë. Por me çështjen e ndarjes Kosovës, keni thënë edhe para një muaji e gjysmë në këtë studio, është thirrje për luftë. Po mendoj se kushdo që nga Kosova mas pari, mendon se kjo është opcionale, bën një shkelje të madhe. Nuk mund të fletësh për ndarje të vendit tonë, kur qysh, as shkëmbim territorësh. E dyta, ideja që me lëviz kufi është thirrje me i marrë armët. Në traditën e Ballkanit, ju kom thënë edhe vendimarrësve kryesor në Washington të tërkon që traditën e Ballkanit, kur të luajsh me kufi, e ka thënë merrni armë, mi shty megjat. Tash nëse është ajo tregona veri ta dim, si të bëhem gati ta shtyjmë sa më larg. Po nuk ka përkraje për ndarje, edhe s'do të ketë. S'do të ketë. Jo. Po është hyn dikush nga shqiptarët? Nuk e di, është tajtu me seriositet apo ka pas në hamendje ashtu, po unë mendoj që për i vendimarrësve për sot, po flasë në Kosovë, askush s'është për ndarje. Po përmendet shpesh një lidhje juaja me një biznesmen kriminal, varet se kush s'ka Milan Radojčić në veri. Çka ju lidh ju me të?
Autoritetit ti në veri. Si ka ai person autoritet? Çfarë lloj autoriteti? Shkoni pyet në atë. Çka ju duhet ju autoriteti ti? Më duhet verev. Me të po e menaxhoni veriun? Ja, më duhet verev. Duhet më rritet gjithë ata që kanë autoritet, që ndikushi atje, të komunikojmë me ta, ta integrojmë verevën, të sigurojmë që është perspektivë për gjithë. Pra ju keni komunikim të rregullt me të? Po. Ka ardhur, vjen Prishtinë, takohet me ju? S'po hima në detaje, po kam komunikuar në të kaluamën, kam qenë deri në veri, e kam taku. Dhe ai ka ndikim edhe pse nuk ka post formal. S'po di më shumë, po arsyet janë, ju thash, është autoriteti ti në veri, edhe interes janë për verevën. Verevë nuk është zonë e huaj, është e jona. Dhe ju e mbani si një falloj partneri? Unë nuk e mbaj, unë e njoh, e respektoj. Çka është përmendur edhe në kontekst me vrasjen e Oliver Ivanović? Se di, pyet prokurorin, ata kush din çka din, po. Me çfarë marrëdhënie jeni me presidentin thash? Korrekt, shumë korrekt. Komunikojmë rregullisht në baza ditore, 2 ditë. Shumë të rregullta me te. S'ka ndonjë ftohje më raportesh? Korrekt, ashtoja është gjeje, punojmë. Korrekt është. Tash në mbledhjen ku qeveria kishte dhënë urdhër që të arrestohet Marko Gjurić, me që kishte hyrë ilegalisht, i kishit edhe disa ministra të qeverisë suaj aty. Si e shihni këtë situatë? Pra është një pjesë e qeverisë thotë ky po hyn ilegalisht e ka thyer ligjin, ata tjerë janë duke e thyer ligjin bashkë me të. Unë e shoh se është një diskutim i afër publik, pash në televizion po ashtu. Dhe ka qenë ftoftë marrëdhënie të thaqit me Ramushin për zotin Radojčić. Ajo tregon se sa larg mund me shku kuzhinat e caktuara në Kosovë. Interesi jam është me i shërbiu Kosovës. Edhe vërtet do të cilë me respekt për gjithë njerëzit. Nuk do t'i paragjykoj, nuk do t'i diferencoj poshtnoj asken. Unë kam e ditë me respektu mos pari çdo shqiptar, i pasur, i varfër, i meqëm, i dishëm, kush është vetëm ai që musulmana më kërcënon, s'kam çare pa u përgjigj. E Kosova dje nuk ka tregu kujtë tjetër pas zbatim procedurave. Edhe ne s'kem pas gjë kundër që janë ministrat atë, që në kryetarët e komunave, sa dojnë le të takohen. Por Prishtinë le të vinë, le të takohen. Ata se kanë përfillur vendimin tuaj. Ja, ka diçka. Na s'kem bën ndalesë për ministrat tonë me shku në atë takim. As për deputetët tonë, as për kryetarët e komunave. Vetëm 2 persona ka pas ndalesë. Policia nuk ka shku për tjetë, ka shku për ato që ka thyrë ligjin. Tani ngjajshim si ne këto. Gjithë na jemi në bazë ligjit. Nëse njëri është jashtë ligjit, vjen e lyp policia, vjen për atë. Po tash na pak e psojmë. Po kjo është logjika, pra, edhe unë s'kam gjë kundër që zyrtar shërb të Kosovës, përreshin zyrtar shërb të Serbisë. Asnjë problem që kam me ta. Janë shërb, flasin një gjuhë, kanë një fe, i lidhë diçka, kanë emocione, ndjenja, le të komunikojnë. Nas jemi vend i mbyllën, jemi vend i hapun. Nuk jazini për të madhe dhe pas mos ndodhte që të dilni nga qeveria, nuk do t'i thoni ta zhë për atë. Shiqo, sipas logjikës thjesht, për shembull, shqiptarët e Maqedonisë na takohen me ta, vinë të na shkojmë të ata, mojmë ngjarën në Shkup, Skënderbeu, ajo kjo. Është një farë periudhe tjetër unë besoj. Ka diçka. Kosova ekziston, Kushtetuta e Kosovës ekziston, ligjet ekzistojnë, mundesh me i thonë krejt, po është një farë rregull që i thu. Ja, mundesh me bëu shumë çka, po jatër ndo norma. Tani nuk mundesh me thonë Kosovës po të vijë me zart, se s'ka kush më prek. Edhe mos mi pas në plan që do të populli, ja ke bërë me bërç. Edhe këtu janë ndo farë situata që duhet me i dallu. Pra, unë gjatë udhëheqjes së qeverisë, shiqani, i tham pikpamjet e mia, unë ja u tham shefëve të Kosovës mendimet e mia shumë afër që Kosova ekziston, që nuk zbohet, që është që kjo, që mirë është me ndërtu jetën bashkë, mirë me jetu këtu, mirë me ndihmu fëmin. Ka diçka për shkak, unë takoj fëmijët e një ministri, serb, në qeverinë time, edhe ai takon fëmijën e vogël. Edhe tash është në rregull që unë me i pa fëmijën e tij ose
Vetëm ai nuk ka qef që fëmija jonë mos mu taku në FSK, mos me këqenë dy të shtarë. Po pse si lojmë na fëmin, mi ndërtu ata vetë armen. Nëse është një fëmijë serbi verevët. Edhe thot, hajta provoj FSK-n, shkon ditën e farë. Nëse si pëlqen ai mu i shkon në shtëpi, nesërmen. Po në kesh i pash kadet e verevët, që munën diplomat, shërbyn ushtrisë Kosovës, u betun. Si kuptoj një farë logjike që po mundohet mu instalu të serb të Kosovës, ende për refuzim. Ka shkuaj e ko, besani. Ma mirë është mi nëzot trenin. Të integron, të azën trenin. Ka shkojnë, s'kan qa bojnë tjetër. Ma mirë me hy mu integru, me këto që pohëm s'ka shkojnë, nuk do thotë kjo që na du të mi keq përdorë këtë pozitë. Po vetë një perspektivë është mu integru në qënët Kosovës. Po presin nga Beogradi, ndoshta që t'japë, sinjalin se kjo është çështje krye. Gabim është për ta. Ka qenë gabim që kanë shku me dhonë vendimin për dalin nga qeveria fri Beogradit. Hajde jepen në Kosovë. Tja jenë qeverit Kosovës, po hajde pra aty, thuj, zotni, jam mërzit me ty, s'po mbjen takort, kjo del. Por jo nga Beogradi. Pa s'ka logjik, do janë disa norma, nuk e thëmë këta veç që ta shenë një pozitë, ata janë një pozitë më të vështirë, se këta janë me gjatet Kosovës, o letë për dikon i Beogradi me thonë po dalin për i qeverisë Kosovës. Po ku nuk letë për ata që jetën këto. Imaginoni, a i ka fëmijë, i ka ato, i ka jetën këto. Edhe përbindjen time këto janë, unë nuk jam për me i keqpërdorë këto situata, jam me i respektu, Kosova nuk thejet më rafa, Kosova nuk zbohet, edhe Kosova nuk ban, po thëmë, s'po di si me thonë me u testu pa kufi. Kjo ka qenë një gabim i zotit Gjëresh, ardhe ati në atë mënyrë, edhe ekspozimi ti edhe ato, do është pa kuptim. Edhe kuptohet që Kosova ka ndryshu, ka vetë besim Kosova, nuk është Kosova këjt ashtu e pa afte, pa zot. Ka vetë besim, do të ambronë, s'po di si me thonë, kushtëdhutën, drejtën e vetë. Për daljen e listës sërbe nga qeveria, do të flasim në pjesën e dytë të funksionimin e qeverisë pas daljes së tyre. Qëndronim ne, kthehemi për pak minuta. Në Rubikon sot kryeministri i Kosovës, kryetari i AK-s, zoti Ramush Haradinaj. Zoti Haradinaj, qeveria mbeti tash për tash me 53 vota. Lista sërbe, siç e thamë në pjesën e parë, nga Beogradi, tha se po del nga qeveria. Në fakt, ju ka dorëzuar tërheqjen ose daljen ose ju ka komunikuar zyrtarisht deri më sot? Do të thotë unë kam marrë një komunikim prej zëvendës kryeministit Jeftić para arrestimit se nëse do të shkon të keq zhvillimin e veri, në këtë rast nëse do të ndahet e dhunë ose ndërhyrje, që ata do të jenë detyruar me lëshu qeverinë. Pra dhe ata pas kanë folur para ngjarjeve të SN-s. Po, kanë paralajmëruar që nuk ka mirë me ndodhë eskalimi, se u pa prezenca e policisë, këto, ende pa u qfaq zoti Gjurić në takim. I kom thonë që jo është mirë të vlerësoni real gjendjen, kjo është procedurë standard e ligjit që po ndodhë dhe që t'jemi gjithë kujdesshëm. Atë se cila palë, mos ta tepron. Pastaj e kom dëgju edhe këtë deklarimin e tyre prej Beogradit edhe një shkresh ma ka qenë një tekst ky Dalibori se punë shkun në drejtimin e gabum edhe që ku diun që nuk ishte në rregull kjo që ndodhi, si shkoi se vërtet policia kur kanë ndërhyrë aty si kanë njoft njerëz, kanë qenë tash për ku di kanë kryer ato punë të veta. Fakt ka provuar një policia rregullt me ndërhy, po si kanë lënë. Kur kanë shku këta tjerë, ta janë si policie protestave. E këta atëre i kanë ranë modelin e vetë, që ashtë të në trajnë umra, me kry punën. Më kujtojtë kur kemë qenë në anë opozit, kur bëjshin protesta, kur më shyshin, bëjshin i rësë, që ashtë të kanë pas sistemin. Njëtë kanë përpruar. Këta e kanë përjetu ma shumë si përshka këse dhe janë serbë, që nështë ta u bo veç kundër tyne. Unë për thëmë aty një këqër një incizime të kalumës, që nuk është kjo e posaçme, po është praktike puna që e kanë bërë dhe kështu është puna. Tani, kështu zyrtarisht nuk kanë ardhur me ullë me bisedu me ne ende. Fare. Jo, ende jo. E tha në këtë takimin që u mbajt në veri sot, Dalibor Jeftić se nesër do të vijë në mbledhjen e qeverisë dhe do t'i thotë gjitha më ftyrë e përdori si shprehje. Po, ja, duhet me ardha, ajo është antari i qeverisë ende.
Ende mbani Zëvën shkryeministër, po, nëse s'ka bo shkresë zyrtare, s'ka ato. Unë I shpreha atij dhe kolegëve tjerë ministra, zotit Rikallo e kujdo që I ka ndodhur dje me pas, po e quaj ashtu, mundohet gjatë operacionit edhe policia... Po ishte një fotografi nga spitali, thashë ishte I lënduar Rikallo. Nuk merr mirë, edhe I shpreh keqarje për këtë. Po megjithatë e shpjegoj, nuk ka qenë dedikuar kundër tyne, as kundër serbëve të Kosovës, as ndonjë zyrtari të Serbisë, me përjashtim të atij që kanë në Kosovë kundër ligjit. Kaq. Tani problemi është që aty u koni operacion më I madh. Jo, dhe është njësi më të madhe, ato është njësi antiprotestuese. Edhe kuptohet që ato çat mënyre bojnë punën, tash mund vjet keq nëse ka ndodhur ndonjë keq kuptim anaj, s'po di çka do të qoftë. Ju prisni që të kthehen në qeveri? Po, mendimi jam është më mirë mu kthy ata në qeveri, për ta, për shqip të Kosovës, për Kosovën, mendoj që më mirë. Për gjithë ata shqip në Kosovë që kanë dëshirë me jetu këtu, me kriju jetën këtu, nuk ka qenë ditë e mirë e hanja, do në e kuptaj, po nuk duhet me hek dorë, ka shlet prej perspektivës tonë. Imagjinoni popullin tonë në për çka ka ra. Na I kemi krushën, e krejt ato, e krejt, edhe I kem kalu. Edhe tash po lypim bashkim vllaznim. Edhe unë mendoj që edhe këta është gabim u gut ka shpejt në to hapa. Çka nëse nuk kthehen? Sot ata e përsëritën, ne jemi opozit në kuvendin e Kosovës, ndaj qeverisë Haradinaj. E respektoj unë. Si do të mbijetoni ju me 53 vota? Unë a qeveria. Ju në kryet qeveria Haradinaj. Mirë shumë, tani kjo është një mendimi një partneri të koalicionit qeverisës në këtë rast e lishtë të serbëve. Shihet në parlament, nëse qeveria ka mbështetje ose jo, ne çdo herë ato punë të qeverisë që nxjerrin në parlament aty shihet. A ka shumica jo qeveria, nuk do të thotë vetëm figurativisht me kanë një partneritet. Ju besoni se mund të vazhdoni si qeveri e Pakicës? Jo e Pakicës. Pakicës duke mos e pas 61 votat e nevojshme. Po me I fa 61, 63, 70. Por jo si pjesë e koalicionit. Shiqani, largimi I listës serbe nuk është efekt Iranit qeverisë. Kine parasysh ta. Nuk bjen qeveria? Jo, në asnjë variant. Për kundër I solidarizon shqiptarët me këtë qeveri. A do të ndodhë kjo se? Cilja? Që të solidarizon shqiptarët që të mos ju votojnë, mos ju qojnë në mocion votbesimi? është vendimi I deputetëve. Kur ta vlerësojnë, shkojmë ka të shkojmë. Në mocione, në zgjedhje, ku të kanë qef. Nuk I druheni? Ja, pse mi u dru? Është demokraci, është drejtë e jona, secili të vendos. Nëse duhet me shku në zgjedhje për faktin, që unë sekretar qeverie, kom zbatu kushtetutën, ligjin, një partner mu ka jednu, ta tjerë qiptarë për dojnë zgjedhjet, okej, hajde të shkoj. Nuk I kundërshton? Jo, me një isha shku sot. Pse mu mërzit? Sot do të shkoni të zgjedhje nëse dëshirojnë? Po, pse jo. Po, nëse është interes I venit, nëse vlerësojnë ashtu unë ja respektoj këte, po nuk mendoj që I kemi ato rrethana si Kosovë, fatkeqësisht nuk është zgjedhjet opcion që ta ndryshon gjendje me një herë në vend. Po do të I kryjnë disa funë që I kemi në tavolinë, I kam kryjë disa dhe I sot. Për shembull, e kam siguru investimet në energji që kanë prit me vjetë. Do të flasim për këto vetëm të kuptomi, a ka hapësinë që t'i bashkohet ndonjë pjesë e opozitës qeverisë? Ade aty me rujt konfidencialitetin se kam komunikim me deputet e parlamentit vendit. Keni komunikim? E ndëgjova zotëria Gjef Dyrin që kishtë thonë bashkohen korete, jep dorëheqje Ramushi, se ma përpara ato se shiqat është disa ju vjeni nati që spurcoj ka qeveria pse ka dalë lista serbe, po jenë koqa budalla ata që mendojnë që një qeverie shumicës Kosovës shqiptare rëzohet për shkak se del partneri I komitetit që me kushtetu du të me qenë mrenë. Është bukur kalkulim gabim politik, budal politik po e quj. Nuk është asë një parti shqiptare që merë guximin sot, asë njona, me inicu peticion, me dalë në kratë atyne që e ka lëshu qeverin, pse o zbatu kushtetuta. Na kemi zbatu kushtetutën, na nuk e bo
Kur gjohë që s'kem pas qare, Dhe ju po thoni se jeni duke me komunikuar me deputetët, me subjektet politike opozitare që... Normal që komunikoj. Unë do t'i ftoj shefat e grupe parlamentare ose sekretarët e partive me informu për shumë çka lidhur me zhvillimet në veri. Do t'a bëni këtë javë? Po, e kom plan me iftu. Ma shumë, se janë çështje nacionale, janë çështje interesi nacionale, territori, siguria, stabiliteti, mendoj që duhet me ekzistu një komunikim strategjik mes oponentëve politik në vend. Me shmeje sekretar qeverie, edhe zoti Mustafa, se kushdo që u heshe edhe kënd tani, zoti Velevo, ose dikuj tjetër, zoti Hodja, zoti Taziria, kushdo që është përgjegjës. Me shmeje zoti Albin Kurti, ose Visari Merit, ose duhet me ekzistu një komunikim. Anise mo oponent. Po shini se po ekziston. Po, që ka komunikim. Ka komunikim. Prapë jemi na, i keme dhe na do një vedije caktume, edhe politike, edhe njerëzore, edhe kombëtare. Filluat këtë përgjigje duke thënë duhet ruajtur konfidencialitetin. Pra, ju s'po e mohoni që ka hapësirë që dikush t'i bashkohet. Nuk bëjmë negociim për bashkim me qeveri, as nuk po kërkojmë partner për qeverisje. Ajo që po duhet një siguru është, edhe këta ta kenë çdo kusht qartë. Nuk bjen qeveria e sotme e Kosovës, a e nesërmja, për shkak se del nga qeveria lista serbe. Teknikisht mund të bie. Teknikisht, se votat janë në anën tjetër nëse bëhen bashkë, edhe me listën sërbe, se as opozita shqiptare nuk i ka nuk shumica. Vjen për këte. Do në shpukure, sidomos në kontekstin e faktit që ne kemi mbrojt rendin dhe ligjin veri. E dikush me rëzu qeverin që e kanë mbrojt rendin dhe ligjin veri, për shka jemi. Zdia, këto ne kanë shumë zarë, nuk parashijet. Zoti Albin Kurti tha se me gjithatë po hyjet në një fazë e pa me dyshim këtë që ka ndodhur në veri, duke thënë se u krye demarkacioni, tash po vjen një shitje tjetër, pra veriu për ulsën e OKB. Ka drejt ai që i merr me dyshim, pse mos më i marr. Mirë është me fazë dyshim, edhe mirë është. Ka drejt, po thoni me ironi? Jo. Se nëse ka drejt, atëherë është problem. Po mirë me konsuqel për çdo gjë. Mirë është me pa gjanat për perspektives ndryshme, se që dhe vejnesh. Nuk është të thonë që du t'i shohi me një sy gjithë. Por ju thoni se nuk po ndodh kjo. Qatë, unë po vëjnë një detyrë timen, sekretarë qeverie, po e konsolidoj Kosovën. Konsolidoj në qeverisje, në rend dhe ligjë, në sovranitet, kjo është detyra ime. Pra ta jam i zgjedhur, pra ta jam këto, me qelë venet punës, me konsolidu ekonomikisht, kjo është detyra ime. Opcioni që të krijohet një qeveri kalimtare gjithëpërfshirëse? S'po di, s'kom menu kështu përveç, nuk kom pas si kalkulimi. Do ta prekrami? Ja, nëse është një grup politik, një parti politike që shprej interesim me bashkëqeverisë dhe shërtojmë, nuk ka problem. E shërtoni? Po pse jo, nëse dikush ofrohet të ta bën bashkëqeverisin bashkë, i kryjmë to punë, Kosovës ma mirë, jo. Janë 3 grupe parlamentare, se s'po mund të them subjekte politike ndës është formalizuar grupi deputetëve pavarur, por janë ata, është vetëvendosja është Cili do fityne në thirrje. Nuk i përjashton. Cili do fityne në thirrje. Kryeministri Ramon tulën po. Bisedojmë që shkruajmë punë të Kosovës, se çka më bëjmë na, dhe mune me kon pjesë e kisha diskutuar çdo herë. Po ne s'kemi një ftesë tillë dhe s'kemi inicu një proces tillë, se nuk është aty situata. Ajo që është shumë me rëndësi e besoj që e ka peshën e madhe është me kuptu që disa punë që janë në tavolinë për Kosovën dojnë një farë komunikimi strategjik. Disa punë janë matë maja se një parti edhe matë maja se një krahin një elektorati, i prekin gjithë. Shpesh e thëmë nëse pastrohet ajri në Prishtinë, i prek gjithë. Jo veç votust e njënës partije tjetës, po krejt. I kënë do tema që janë interes strategjik. Edhe lufta për pushtet, sa do që është interesi se që për neve. Nuk na pengon ajo luft me rujt një komunikim strategjik për disa qaqe strategjike të këtij veni. Nga njerë ky komunikim me gjatë, po shkon pak me larg, u hodh gaz në kuvend, pra 4 herë nga lëvizja vetëvendosje u quajtet tradhtar, edhe ju dhe të tjerët. Ju kishit një komunikim edhe me Recep Selimin, bashkë luftetarin tuaj, e quajtet Renc. Që unë mbaj komunikim në udhëheqjen politike të vendit, me gjithë. Komunikim punë, strategjik. Nuk i abuzoj ato komunikime. Kur jam në seancë, kur jam në parlament, kur jam ato, vetëm nëse pala, për cilin bëhet fjalë, i zbulan, ose i kontaminon ato marrëdhënie, atë reagoj.
Zoti Selimi kontaminoi, e më meritoi të thoni rëndë? Zoti Selimi, unë e thasha ditë dhe ja thasha në parlament. Tuhet një farë kujdesi dhe një farë shkalla i jep vetës drejt. E drejta pse e opozit nuk t'jep këtë drejtat. I dha me tepër drejt se i takon vetës? Menoj që i vëndo gavive në qasjen e vetë. Se mi thonë Ramush Haradinaj të Recep Selimi që për pak ditë në pushtet këshit tokë si bjen mirë ati. Atëra, ja pas ka rajnë që i 100 vjetë, që ka ditë, që është ndryshe, ja ka rajnë qatë ditë. Për ato e përdorët edhe i thanë Francë. Po, sa e din shumë mirë. Për çka jemi angazhu, jo veçona, po kushdo që është me mua nër mu, edhe din sa kem bo, edhe din që kur kem bo në anë i pjeshe tjerve ku jem konë. Ju i thatë, a i ka qëndruar në Tiranë, i thatë në kuvend. Që ato e rëpuna me i thonë. Nuk ja ka me bëgjë, shiqa, ja pas me bëgjë, me qenë kodet demokracisë, kodet asaj, unë e respektoj gjithë. Po e ndo momente që s'ja ka me bëgjë ati, nësa i kujton që pësa është opozit, jepet çdo e drejt, okej, ade him, luga vra, po him. Nuk ndaleni nëse dëshironaj. Jo, shiqa, që të kishë vazhduaj, nuk më pasa, se kërën se tjetër për ta. Do në zakonisht e ke parë në parlament, e vojt parën, e vojt dytën, e vojt tretën. Ne kom donë në regjen ditën e votimit, qatë donë, ka thonë, në respekt për që. Ditën tjetër, kura i tha, tu ka shkurtu rruga dhe në kullë, tha tash e kemi ma të shkurt, atë që njëzëm, ja ktheva përgjigje. Nuk jeni penduar që ja keni kthyer ashtu? Shiqo, pendesha është njerëzore, është e mirë, po ka njerëz për kiqare, pa bo ato që s'për kiqare. Nuk më dje mirë ashtu që ka ndodha e skenë, asë se kam lezetat llojt komunikimit, po ku ta bje punën dikush po ki ka e manë, në këtë vend, njerëz po kujtojnë që i kanë këtë drejtat. Pishë që politik, ti je politik, ti folë për temë, çka është këtë, çka mirë, që e më të folat ditë. A i theke se u shkurtu rruga, a i theke qaka ta shkëmënisi për vëtë nërvës. Se këto fja përkajnë ditë të rëmi, hun po të jashtinë, ne farë. Shpejt që djekës që aty, që po të kalzoj atërë, qka është kjo që po kalzoj. 4 herë gaz u zgjuajt me pretekstin se po humbet tokë, po trahtohet Kosova, po trahtohen shqiptarët. Tani, kjo është një Ju vetë keni zgjuajtur me herët, shumë kush po thot pse tash ka ndryshuat. Ju natyrisht po thoni se situata ka ndryshuar, e kemi këtë marrëveshje. Unë kom intensivisht që tema e shënimit kufirit me marrë e filohun e duhur. Edhe nuk ka qenë as lehtë besoni me i pru parlamentit vendit raportin e Komisionit Shtetëror. Në jashta meje e jashta atyne menohet që jo veç një material erdhë. Po ka një peripeci e madhe, një luft e shumanshme me shkarku Komisionin meja, me kriju Komisionin Bulliqi. Me fru aty njerëz me integritet. Martin Berisha s'ka të bëj me mu kur gjo politikisht. Shpetim Bulliqi, kur gjo. Asë njës është aleansat e hiqë i za smakën. Që edhe se ka pas detën e votës, po vetë kemë sështia se i treve. Me prua ta njerëz, me prodhu një raport, me marë përkajnë e qeverismi, quat raport parlament, me pas pjesë ligjit, me shti pjesë përbërshët ligjit, dhe me nëzirë deklaratën për korrigjem. Plus, mos foli se shumë sene, plus me pas një perspektiv kja. One ja kom shpjegu to edhe Albinit, në maksimum. Ja kemi shpjeguar. Edhe jashta kuvendit. Normal që po. Me respekti më të madhe, e kam hënë një ka ndryshu, ka substancë, në mom ti, ato që thëjë që në kuvend, në mom me votë, po kërko votën vetëm për korrigjim. Dhe unë të votoj, nuk e votoj këto të parën, po di që jënë pjesë përveç e ligjit 3, po vota që është votën vishë për korrigjim. Ama nuk e vo korrigjimin, atë të mbajmë në përgjësi. Ajo që më ka po fërshtypje mu edhe që nuk jam pajtu me vetë vendosën po flash, lejimi mu zbe, mu dopsu raportin liqë. Nuk reagojshin, jo më habit me ta. Ja u këmë thonë tash, pse bërë ju s'po reagoni? Se raportin nuk është i jemi, është i shtetit, edhe në fund në vje mirë që LDK me gjatë e të regoj një korektësi, e pranoj që të eqim për para, e dha votën, e dha në gjithë deputet e LDK-sh, ju kom shpiku atyne që ka është korrigjimi, që mos t'ju binë në i kush që o falsë, sa une me përstu ftyrën. Nuk është sa për ta shpëtuar ftyrën. Po i kom thonë, moni, se pedi që jënë ka të thojnë kështu, po moni, se është një mundësi. A do të kthehet kufiri aty ku keni thënë ju? Në këtë moment i bie që i kemi humbur si pas jush 82 hektar.
Pas korrigimit do t'i kthejmë ata të 2 hektarë. Qëni nuk është mirë me pasi pesimizëm që po thuhet, i kemë humbë. Nuk i kemë humbë. Pse? Nuk është votu veç marrëveshja, kolegë nderuar. Pjesë përbërës e ligjit është raporti Bulliqi, që tregon ku është kufiri. Edhe marrëveshja 2 presidentëve që tregon ku duhet mu korrigju. Pra kemë rujt të drejten. E kemë rujt të drejten për kufin qakor dhe në kull. Si para votimit, se na kemë shti raportin mërën, edhe kemë shti marrëveshjet 2 presidentëve. Nuk po e kuptoj pse duhet na tash më shkoj. Hajde po punojmë me e qitë në qakor dhe në kull, nëse e qitim atje, unë s'ko merit. Merit ka populli. Kanë ata që kanë bo presione, kundërshtime, unë e shlypi asë një lavë për këta, dhe vila ditë kanë me folë tje, s'ko me kona atë. Po vetëm ta kryjmë na... A ditë kur shkon në kull dhe në qakor? Kur qitet gurin, qakore, në kull, dhe të shkojnë populli atje. Pra ju jeni të bindur se do të kthehet. Shiqone, ruj optimizmin tim, këtu jemi. Do të flasë. Tani desha me thonë diçka edhe me voni apel qytetarëve të Kosovës, e shqiptarëve, kudo që janë edhe në Malgji, e pesat tjerëve, desha me thonë 2 fjalë për zotin Gjukanović. Unë kam respekt për ta si burg shtetash, si e ka udhëheq shtetin e vet. Janë sjell mirë populli Malgji në kohë të luftës me ne. U sjellën mirë në njohje, ku na njoftën në kohë shumë kritike. Edhe veçanërisht e përgëzoj se e ka çu popullin e vet drejt NATO-s. Edhe është antari NATO-s, po shkon drejt BE-s. Kam dëgjuar që ai është kandidat tash. Edhe zgjedhjet kanë me 8 prill për president. Sipas bindjes time e kisha votu. Pra si shqiptar i Malgji, si shqiptar i Malgji, si musliman, si njerëz me Kosovë, gjithë ta që kanë bojnë me marrëdhënie, ka krahu jonë e kisha votu. E kisha votu si referendum. Pse? Ka dhënë prova që është në aspektin gjeostrategjik njëri qëndrueshëm. Pra, prej Malgjin fali, një vend që ka qenë pjesë e Unionit, e kthejnë vend pavarur, e boni NATO edhe ja bashkoi familjes euroatlantike. Kjo është një perspektivë perfekte edhe për ne e nesër, që të bëhem NATO, që të ecim përpara. Jam thellë i bindur që me zotin Gjukanović, me Duško Marković, me institucionet e tjera të Malgjit, do ta gjojmë gjuhën më të mirë të punës për në tarmen e ndërsjell mes 2 Nëse fiton opozita, do të komplikohet. Ja, nuk di kush fiton, unë besoj që zoti Gjukanović do të fiton, nuk shoh situatë tjetër, po mendoj nga qëndrueshmëria e tij, nga përvoja e tij, nga leadershipi i tij, ka dhënë prova që është një njeri që di me uhesh me vizion. Edhe vizioni i Malgjit nuk e thot me lënë pengesën marrëdhëniet me Kosovën. Me lënë çështjet pas lidhura. Takimet e zotit Hashim Thaçi me Aleksandr Vučić në Amerikë. Nuk u paralajmëruan, u panë si takimet fsheta. Çka dini ju për to? Tani, unë se kam drejtën si me thonë, me i nxjerrë tonë publik, po se zoti Thaçi, kur ta keni mundësinë, mund ta fytni, e di se ndodhin komunikime të vazhdueshme, po jo të përbashkëta. Për shembull, zoti Vučić viziton herë Washingtonin, pastaj më njerë pason Thaçi, ose anasjetas Thaçi i pari, Vučić i dyti. Nuk janë takuar atje? Në Bruxelles po, Në Amerikë jo? Nuk i di këto tjera përveç, për në Bruxelles po. Po për çka ishin atje? Po tani ka një dinamik të re, unë mendoj që administrata e presidenti Trump është shumë ma dinamike në zgjidhjen e çështjeve të mbetura të hapura, veçanërisht çështjen në Kosovë, Serbi, veç Miçelli si kështu, ai shprehin interesim që tha është çështje urgjente. Çështja e pazgjitur Kosovë-Serbi, dëshirojnë me punu. Mendoj se kjo është situata, kjo tema. Dhe ju i qëndroni karshi presidentit për këto takime, për çka merret vesh? Ja, shiqoni, unë jam kryetari i qeverisë, kryj punë të shtëpisë qeverise dhe mbroj interesat e Kosovës, në rastin konkret interesat e vendit tim. Unë jam kundër që të arrihet një konsenzus politik i vendimarrësve të nalë që zgjidhet çështja Kosovë-Serbi. Por platformën për negocim edhe negocimin vetë duhet ta kemi me mandat nga parlamenti. Pra qeveria është e gatshme që me kërku mandatin për parlamentin, me dhanë mandat për çka po angazhohem. Nuk jam që as unë, as zoti Thaçi, apo dikush tjetër, të merr vendime të veta në emër të Kosovës. Duhet marrim aprovimin e parlamentit. Por ju ka raportuar për takimet? Jam ndjeni për gjitha lëvizjet e presidentit, për gjithë komunikimin. Nga ai vetë? Po. Nga ai edhe nga palë që i organizojnë to. Kishte një ndërmarrje
që filloi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës me dëbimin e diplomatëve rusë shumë shteteve të rajonit, edhe Shqipëria u përgjigj në mënyrë të njëjtë. Në Kosovë do të dëbohen ata zyrtarë rusë që janë si në zyre ndërlidhëse? Nuk jap përgjigje sot, fal. S'keni përgjigje Jo, sot. sot s'mujmë edhe. Po ashtu ka raporte se qendra në Niš, në Serbi e Rusisë, mund të ndërmarrë edhe disa veprime diverzante në Kosovë, përmendet përdorimi i helmeve. Keni qenë të informuar për to? Kështu temat ndihshme shumë, kuptohet na ajo që mund të sigurojë qytetarët e Kosovës është besoj e vërtet kjo. Kemi shku shumë përpara në aftësim të mekanizmave të sigurisë kundër veprimeve të ashtu diverzive ose veprimeve tjera. Jeni ndjeni për këto raporte? Jo, po mendoj që institucionet e Kosovës, mekanizmat e sigurisë, i kemi avancu shumë, i kemi aftësu, i kemi pajis, kemi shtu buxhet, kemi shtu pare, kemi shtu njerëz që me mbrojt Kosovën nga veprime tilla diverzive. Kemi bë blerje të veçanta për policinë e Kosovës në disa raste. Kemi bë blerje të veçanta e pajisje të veçanta e përkraje të veçantë për AKI-n, shumë raste. Kemi bë për forcën e sigurisë po ashtu. Edhe jemi të fokusuar. Pra, nuk mendoj që Kosova është e mbrojtne, është e garantuar çka ndodh në vend. Shiqo akte diverzive janë as të kërkush në botë sa krejtësisht i mbrojtur. I ndodhi midis Britanisë. Mirë, po du me thonë si shtet nuk bujmë përjashtimi, jemi në gjendje të seriozitetit më të lartë. Dëshira e Kosovës është që jo vetëm kaq, po ne edhe të kontribuojmë për sigurinë ma gjonë që na. Pra ne në rastet caktuar kontribuojmë në bazë të aftësive tona që kemë këtu ose ma gjonë, edhe për këtë përballjen që e bë bota kundër këtyre akteve. Ta zonë përdorimi i helmit është një lloj terrorizmi i rrezikshëm. Edhe unë kam reagu kur ndodhi rasti në Landër, i pari edhe në rajon besoj, edhe mos ma gjanë se e kuptojmë ndjeshmërinë e këtyre temave. Kosova është antare e koalicionit anti-ISIS, edhe mbesim, edhe Kosova është euroatlantike, edhe është me Britaninë e Madhe, me Amerikën, me vendet që mbrohen nga këto sulme, që i pam Landër, që hetohet që janë sulme të komanduara ose të urdhëruara nga Moska. Taksa rrugës së kombit u reagua shumë, është vënë 5 euro, po vlerësohet që është e lartë. Zoti Lekaj mbrëm këtu tha se do të shkojmë në takim me qeverinë e Shqipërisë, do të kërkoj që kjo të ulet. Si e pat? Unë kam 2 kërkesë, ndoshta një që ta kryjnë atë autorrugë, se kam betë keq shumë. Si unë dhejten si të kalesh prej Morine, e deri dikun të tuneli është të merë. E pa kryjme, në 3-4 vena, ato ura, ato ka denivellizime të këqija, është e rrezikshme, se njës, që mos të tonë diasporës, tash duke mendu se është autorrugë. Mendoj që në standardet atjetën kom pa plot situatat të trana, edhe na kem pa shash në rrugë me pa. Zoti Berisha, kryeministri Berisha, pa të avancu rrugën e pa të pru dejna shkallë, edhe mendoj që ka bo punë shumë të madhe. Tani mendoj që është e edit, është mandati 2 i tij që ta përfundon këtë rrugë. Pra ka mbet pjesa nga kufiri me Kosovën deri në ngjitjen e tunelit. Ka mbet pjesa kur mbrim të Miloti ato anë tjera, dhe ka mbet pjesa prej deri në Vorë. Pra pjesa e Rafshit. Janë këto 3 që e bojnë dëshirë dëmtojnë perspektive në një autorrugë. Pra e bojnë gati jo të efektshme autorrugë. Dhe duke i thënë këto, po thoni se edhe taksa është vënë më herët se sa është dashur? Po jo, unë po them se sikur kjo të shoqërohej me përfundim punimeve, atëre shoferi se kjo e prek kosovarët më shumë ti. 70% vlerësohet. Për shembull, një kosovar që merr makinën, ai hub 5 euro për shkak se so krye autorrruga. Qoftë amortizim makinë, qoftë në kohë, qoftë tjera. Ai hub 5 se s'ka autorrugë kryme, e ka edhe ato tjerat për tunel, po më duket që jo tepruar me këtë sistem. Është tepruar me taksën. Po më duket po të ndajten.
Edhe unë e kuptoj idenë e taksës, edhe s'ka ku gjo falë njëtë kërkun. Pra do t'i kërkoni, pra, si sta zoti Leka, i zyrtarisë si qeveri që të bëhet diçka. Ja, nuk e kemi atë drejt. Kjo është çështje e brendshme e Shqipërisë. Por i thoni se duhet trajtuar. Ja, muj me bisedu, po nuk duhet mu egzageru pe i Kosovë me kujtu që tash na kemi drejt me u tregu aty nëse është taksa në tunel. Vetëm që po thoni e kanë tepruar. Për mua është e teprume, sidomos për faktin se nuk po e shoh, sikur ti shoqëru, sikur ti shton, do ta përmbyllim këtë autorrugë në vjeshtën e këtij viti, krejt. Po, do të vendosim kriterë, do të vendosim ta, mirë mbajtja, ajo, kjo dhe ndërtojë dhe këtë taksë. Okej. Po tani, qitë taksa në tunel. Kënej, e keni pa ku të kalojmë aty para kushtit, që shërmet ato urat. Rrezikshme. Po kryjnë e vire punët, apo do të qitë taksë, po, hajtë kryjë punën, pra. Edhe unë po ta paguajmë me qetë. Jo 5, edhe 6, edhe sa të dush. Amo mos na le rrugën ashtu se kam vetë shumë. Po ashtu kanë paralajmëruar prodhuesit e Kosovës se do të protestojnë, madje do ta bllokojnë kufirin për shkak të vështirësive që po hasin në dërgimin e mallit në Shqipëri. Nuk kanë drejt prodhuesit e Kosovës me bëni gjë. Nuk do të harrojnë se janë shtet sovran, Shqipëria është Shqipëri. Por ata po thonë ju po mbani mbledhje të dy qeverive dhe s'po arrini asgjë, po shkojnë duke vështirësuar janshëm. A ju pëlqen prodhuesët e Kosovës? Dikush pikërisht martu me i blloku rrugët. Nuk guxojnë me bë ata. Unë i kisha falu mos menojnë ashe. E di që i kanë to reale që po thonë, po nuk bëhet ashtu. Por ju i mbështesni kërkesat të tyre? Ja, ata mujnë me arte na me vë protestë, para qeverisë të onë lutë në qeverinë atyne, po me shku me vlloku rrugën nuk kanë drejt. Edhe nuk i kisha thonë mos e bani, se ju gjujnë gaz, edhe kur ti hekin ato kamionat e aty, paguajnë ta dënimin me u hek. Nuk duhet me boksi gabime që po euforike ku diun. E kuptoj që është e kuptoj që son rregull, për mua është e habitshme, ka pak e habitshme kjo. Edhe veçanërisht kërkoj mi kry, për shembull, një qytetar i Kosovës prej Rafshit, si të vjen atje në Rafsh. E veç me shku deri në pjesën mi kalu fushkryën i harxhon 2 orë verës, se bllokohet, bëhet. Që ato 2 orë në më shtrejta për një shofer të Kosovës, që ai duhet me djeg benzin e më najt 5 orë, e me i plas mija në kerr. Kryje bila autorrugën, krejt, okej, po t'jepi 5, çka me bo? Po jo mos me kryje autorrugën, e kisha lutë di Ram, që unë jam për kosovarëve që po i thonë zbrite. Po, zbrite, jam falë ma mirë. Po, mas i bëna i merë parë të burë, kryje rrugën. Edhe më kërkesha jam e vërtaj shkonë, apo do në mi dalë hakut kosovarëve, po, s'ki qare pa qitë taksë, duhet me qitë taksë, mirë mbajtës, në këtë botë ka, plus minus, një ma shumë, një ma pak, ama s'ki vend botë që s'ka. Njërat se si paguan, diku e paguan me registrim, ka, gjinët dikun e paguan që ta registroj shkerin, për autorrugët ati vend, dikun si tisha ty për një javë, malëzi e ki mujore, e ki ashtu, ka formula. Edhe, amo, problemi është që së kryja e autorrugë, ajo për në shkatran. E patët edhe një epizod me zotin Edi Rama që foli publikisht këtu, sa ishte në Prishtinë, dhe pastaj ju erdhi në shtëpi. Ka qene para pa ma e ardhe, nuk e ka bo për ata, se unë s'du me qitë kesh, unë e kam respekt për Edin plot drejtime. Edhe beshani nuk du me nëzit debata, retorik, të kushtë di qëfare. Por ka diçka, Kosovë është Kosovë, laja. Tash nëse gjithë kush vjen me nga tregu që shqivo fundë shpisë, ku metem nga ngatë. Pra mos flasë Edi Rama për Kosovën. Pa shi qa, është ka dhe me Edi Rama me qëjtë më involvu se qka është demarkacioni. Që ju la fund tuat e atje, ki bolti të lashe tuat për demarkacion. Qëri problemet tua në vend, në vigjiljet pavarësis, me i dhonë vetët leje, marrë, me dalë në aty në debat televizive, me pralu ashtu, s'bon. Unë s'kom kushkoj, unë jam shpitemen. Unë s'po bëj për qevit. A më nëse ma të pranë për zotën asë këshyri kush është të nej, ata du të me ta këthy vlo. Si ka merë vesh. Nuk është Kosova si në Shqipni. Kosova tjetër gjuhë, tjetër regula, tjetër nderë ka në Kosovë. Tjetër nderë ka në Kosovë se në Shqipëri. është një mentalitet tjetër. Duhet me kuptu, atje nashta është normal, me thonë lopë të derën tonin. Po këtu me thonë për njerëz lopë të derën tonin, duhet mu matë atër se ku ta shish në rrugë, që shdo mu ndreq me ta. Unë ndreqët, sa ju tha? Pa, shqyqara, e ka shpine vetë, në shpite e me në qëtër është, në shpite vetë, në kur se mbyllim derën, së është qadit e shqiptarit kjo. E veçanisht për vlaun tonë, në vigjiljet pavarësish, por edhe në dëgjonatorë që du të mja thonë, unë e kom luti, kom thonë, mos ki kujdesh me Kosovë, se është situatë tjetër, janë regula tjera, në debate në Shqipëri e keni pa fjallorja tjetër. Por në Kosovë ka do regula, është nërshë, janë do koda, janë do situata, janë do ma, nuk ban. Keni thënë kujdes. Jo, ja kom thënë, jo veç kujdes, po ja kom luti, kom ma, shqyqona, se ki qëllimin, fish me nguz njerës, mos i thuj se këtu nuk
nuk kuptohen, nashta në Shqipëri s'ka det, mundohet që në Shqipëri bën ashtu. Po këtu me gjatë na jemi ma verior, është një mentalitet ma ndryshë, është një rrethon ma tjetër. E kam kërku që mos bën kështu Gabime. Po jo gabime, qasjen të ndronë valla me njerëz, se ndryshë është. Vetëm se kishim më tepër në aspektin politik dhe të sigurisë këtë intervistë, ka shumë çka që ka të bëjë me qeverinë tuaj dhe punën konkrete, por shpresojmë në një rast tjetër mes kaq kishit kohë sot. Ani faleminderit, Adriatik, faleminderit shumë. Kënaqësi, faleminderit. Faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birrapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika dhe Bini.